Anor, më herët vllai madh ju kërkoi të krijonit një talk show të cilin shumë prej jush nuk e respektuan. Për këtë arsye, jeni të dënuar të fitoni me forca tuaja ujin e rrjedhshëm në shtëpi. E emërtuar si sfida 24, do t'ju duhet të pedaloni pa pushim bicikletat që ndodhen në zonën e Tekno Gym. Të ndarë në çifte 2 nga 2, pushos po smarova. Më fal, të lutem. Të ndarë në çifte 2 nga 2, do të pedaloni për 24 orë pa ndaluar më shumë se 30 sekonda. Nëse qëndroni më shumë se 30 sekonda pushim, sfida konsiderohet e humbur dhe ju do të keni vetëm 24 minuta ujë në 24 orët e ardhshme. Pra bicikletave ndodhet një zile të cilën mund ta shtypni nëse ndiheni të lodhur dhe kërkoni të ndërroheni me një banor tjetër. Vendosini ju çiftet të cilët nuk do të jenë domosdoshmërisht të njëjtët deri në fund të sfidës. Mund të alternojni me njëri tjetrin sa që dikush ka nevojë për pushim. Në monitorin e dhomës së ndenjes do të filloj koha nga sekondi i parë deri në 24 orë. Sfida nis me rënjen e gongut dhe nuk lejohet të mbushen en uji. Suksese.